Hello, dashamir te judës. Ndodhemi në qytetin e Pejës. E Mitrovicës, bjerë. Mama. Po po dhe bjerë që shë hus njerë e Mitrovicën me Pejë, bjerë. Pa shë zotin unë një mënis me temë me dhe me për ka Peja. Vallojnë po, ku që a gipsi. Që kjo a gipsi, ka bjerë. Okej, vazhdojmë. Përshëndetje, shikues të nderuar, ndodhemi në qytetin e... A të thëmë rritë pejës? Po nuk ka peja, mëre, birë, nuk ka peja. A birë, thuje me birë, apë kisa me thëmë pëzhëran? Po. Thuje me pëzhëran, ja. Ukri. Ndodhemi në qytetin e pëzhëranit. Pëzhërani ndodhet në dy pjesë. Pjesa jone dhe pjesa e rusve. Kështë qytetë ndodhë me thëmë pahire. Po tash ne shpresojmë se qeveria e Gjigjës atë ka menxhit Mitrovicën. Pse Gjigjës? Se ti e me ta birë. Unë jam edhe 51% i popullatës. Tash 51% është në qeveria e Gjigjës e ngjat Mitrovicën. Peja, peja, ma birë, peja! Peja, se ka bova unë. Ma birë, ma më shumë gocë. Ma, se mas 15 vjetë kena ardhë në pushtet, e tash ti me 2 mujë do me ndryshu lafin e 15 vjetë qita, ma birë, ma më shumë bastila. Ale dhe mirë birë, pa pse për 15 vjetë nëse nuk keni mëri, me kuptu problemet e Kosovës atër qa birë. Ha? Ma birë, ma më shumë gocë birë se mënë që të thiri. Se e zështë e kapi ato aprirë që në thëjve edhe të thiri. Më shumë bëmu stila. Vazhda birë, vazhda. Peja një qytet depresiv, është Mitrovica, mërë e birë, është o gjizë Mitrovica. O birë, leve birë se njëjta, se Peja, se Mitrovica, se Prishtina, këto ketë njëjtje në birë. Për Gjakovën mos po flasës. Gjilioni birë. Le Gjilioni e dinve që janë shumë haja, losin të e vrejt punën e krizës. Biga për gjipsira ta në marabës, jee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 e
O peja, o ti, më zhëmë pëmuj stila. Falë gjish, pëse këne onë pej gjish? Atë foli uni, ati se më pas ka shumë pak ma shumë tekst, me dhe me ka dinu në rol kryesor. Ajdi. Në Prizren kemi ardhë për dy arsye. Arsye e parë është... Arsye e parë është për... Kjo është... Qa kesh bëjnë të thëmë? A përshë objerë që jetë o bloku krejt ashtë. Mitrovic, o veç, Mitro. M si kresha, ako tjerë me birë? E birë, që to mojnë me birë Mitrovic, që to mojnë me në birë, Mitrovic. U, kry. Këna orë për mi u kalzu, shikus të ndëruar që sot do që bojnë asë gjedhje, sot do që ndërua qeveria, sot do që njeve ka me na uqin nona, se në këtu s'ka me ndryshu. Vështë tash edhe përshpesojmë që kjo qeveria e gjizës që ka orë edhe kjo ka me bo ndryshime. Se bejë mbonë një kanadez, qaq plonët sakta keshen, so që nuk keni me njofë Kosovën. E në është, dhe mon, për vitin arshëm në maj, bëhet fjallë. Që banë mëtë? Më keni vjetë në unë një keni qi. Në që 20 vjetë jenë ashtë liru, ajo që 33 vjetë keni vjetë. Ma bire, ti mos fol bire bire, mos e luj krejtë, ma bire. A bire, pra ne, në është të vërtit. A mo, pe që ka orë qeveria ju, dhe me thonë bire, ka njësë shumë ndryshime më bo. Po? A ke po, birë. A ke po, asë një i ri, birë, nuk është në përshesh. A? Ketë në përpuna. Po? So fabrike e në qelë, birë? Asë një heq. A që mëra e hopë mëra që ju më njëri shikut. Mama, se shpëtu me i ka politika. Serëzisht, në lepërje, më më shëmë stila. Ajo që unë desë, birë, me i ka politika. E monin me na tipin që thëjke nëse ndërën qeveria, ku me pru një investim 40 milion dolarë në Kosovë, puna, kujtuat. E, ish feju. E tash kjo e feju mje vetë, kitë gru në investitore të kish kunat. E, ishim prish për një kombilizën. Neve shqiptove në rrugë mësyshin në bëth. Nese, vazhdo birë se nuk të pengaj më, vazhdo. Ndodhemi në qytetin e Janjevës. Ta lujta ja të shiva, raptë. Kja ka mëre farë ljope, mëre s'po më lënë me folë. Only English fly birë. Ndodhemi në qytetin e... Me që nënë së ka Marok dhe që ka lujta kri. Ciao. Hajde dhe pak. Hajde ma i ca kapuqa nga fore e flisht. Me qmime shumë dolisht. Hajde. Që shë gjujta, si lop, qërë. Lopë.
të vjetë. Tatë pesë ringin shumë duke. Mitrovici nga me vjetë. A më që qare. A më dhe të ringin shumë duke. E pëse është e ndo me peja? Është e ndo me bishë s'kena tru. Lëran birë kjo, qeveria jonë ka me në gjitë. Ka i të drejta? Qare s'ka. Ajë më s'këshën t'i që trupa në veri. Qysh, a kina në e trupa? A. Tenka a kina? A për dhe tenka kem, a më rrugë për të s'kem. Nga që s'ka mbirë. Forca Sigurisë së Kosovës, FSK, është forcë e re, është forcë e re, e profesionale, shumë etnike, letë armatosur dhe uniformuar e sigurisë, e cila i nështrohet kontrolit demokratik civil. Misioni FSK-s është në krye të operacionet e reagimin ndaj krizave në Kosovë dhe jashtë sajë, operacionin e mbrojtjes civile brenda Kosovës si dhe të ndihmoj autoritetet civile në përgjithësi ndaj katastrofave natyrore dhe emergjencave të tjera. Që se sa në mirë? Nëjë, që shumë të që lezove si në ajsen për zjarë fiksa. Që arë, mirë. Mirë. A kena, për shumë, aeroplana e kësisene? A, kemë, mirë. Amo, ajerë shumë i ndotë në mirë. I përshemë pak mundëzë situatë, adin? Në i sen, që mundëna... Luftojnë, a mirë. Luftojnë 1.700.000 vejtë birë, që shkara luftu në lukrën e fundit. Ku shfarë veni për jetoj që më gjithë? Ja, birë. Ja, birë. Në ka, birë. Dhe mas ka qeveria reta, shbirë. I ka përësit 30.000 aeroplana, ka përësit drona me gjestek. Ska më shtarë, birë. Këtë dhe me thonë jenë robota që i kam përësit. O, bid, e kom ditë bre që qeveria e në kam i bojë që të zene, e kom ditë! Ja, bira, o, qasha, bile kështë s'kam bojë që kanë me bojë, bira. Shuj, shuj, shuj. Për të nëzoa, për një bolë kaloj. E, bolën e nënës. Po të këtë vite pak indian, bira, qa? Ty të di. O, bid, a për ndrëm për atletin se gjuna, si rizisht e kam. Ndrëm pak se unë me të bunu. Ndrëm. Ne, vërë, bërë. Për të va? Për në ndjali, bërë. Për lije me për mani mu fërtë, për në talë të ndrojnë a pak. Qëti, qëti pak kam mu fladit pak. Oh, jetë, oh, jetë. Sëmë peqoj që të kam, më bërë. Bërë. A moj, ftaf të fartë ujë, bërë. Po, sëmë peqoj kam, e. Ua, bërë, pa bjenës dhe natë. Koko. Mu pi kama. Pa bjetë. Kape mu pika, ma bi, o shko, ma oj, në nëllim, kape, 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 oj, njo. Hajde, vlo, hajde, o gjodhe. Hajde, vlo, hajde, mirë. Mirë, mirë. Sa të shënë kima i zla? Vlo, kima i ca, kapuqa, stikera ki, me shmime shumë të valeqme, vlo. Shmime të janë shumë të valeqme, bojna dhe shka për ty, vlo. E ku shumë këta dhe janë të vla? Këta dhe vla shko janë dhe ustat e mi. Që kanë bu këta? Këta dhe kanë bu ndryshimi, vla shko. Ndyshimi, hej, hetë se po të qinonën hetë, se pas ke njetë me blesen e stherja, mësë mba pyjtje si në kuesë këtë. Hajde produkte nga fore e flisht, hajde. Ofert, ofert. Një foto me majmunin me flokt mjelta dhe një foto me majmunin e vogël, vetëm 5 euro. Hajde, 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 hajde. Po si shteja bishtë dhe si mishtim frezë. Po pa më livri të gishtë, bir. Qëre, po moj, a ma veqy kë. O birë, do të me nëru venë, o birë, se venë i nëmë në këka qëtë. Po këtë Mitravica venë i nëmë të shkonë. Peja, bre, birë, peja, mas mi përzini venit. Qu, që ajde një muj me nëru venë, qu. Qu, ajde. Oh, kush mu, qu. Mama. Oh, ko, ajde. Birë, e din që shqipojmë përësit e qyfte e këta? Gjusën dy. Qysh mi bëjën kja? Gjus spital ke me dy qyfte. A e din qysh e kanë këta majonezin? Qysh, bit.
Qysh do e kanë? A e dini qysh e kanë ketchupin? He? E rap! A e dini se stërpik me të me kë... A e dini qysh i thojnë këta aty? Hajde, mirë, hajde, gjithë. Aty! Aty! Së më kanë rënë atë diqka. A zaherë në është da roli kryesor, ku me ditë. Më heqë më së në atë birë. Heqë, leqëm ka të kësyre. Po, ku pe qizëm kitë më të tesë, gëse u piva birë. Me që u bina e venë ku ko ma shumë qarkullim. Në veri, ja? Ja birë zdalë. Zdalë, s'ka u shantë. Në njemi qëtë kikirika. Qëtë kikirika? Kikirika të pjenë kje birë. I ku më hongër ata birë. Kom hongër. Qysh më rejke hongër? Pa thash që kena me marrë rrugë. Unë e qa me hongër, birë? Qa me hongër? Jo që të është bëshë... Qa me hongër unë, pëthëm. Test, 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 test. A po më ninë? O kishë. Po je ka birë që më të gjëru. Je, kikë se në intervistim. Kus falë ljope. Gati e në liridon, kur dush? Test, test, a bëmnin? Po, gati. Shkus të ndëruar, jena në Mitrovic. Vetëmi, fukara lak, depresion, etëje. A para me në, Prishtinalit edhe kitë Kosova, para vitet 90 ka nërë që të në Mitrovic me ngu rëk. A sët që ti bojnë 2 vjetë, i këmë për Mitrovicë. Liridon, para se me në kanë zua, a kina e plan konkret për Mitrovicën, ku e kelon shritin e ozën klinikës? Si e të qitë që sa? Pa që qem të qitë, s'kam nevoja qitë edhe që në fillim. Dhe në qitë në fillim për shka ku tash më ka ndollë në kështë. Fenomenal. Apo në ka zënë shfar plan e ki për Mitrovicën? Po e, kam plan, që është kam. Kam pa nuk i konvenon botës, nesër. S'na konvenon as neve. Së gjë taj plan? Plani është më smilon politikonët me i hesë që në Mitrovicë. A qatë një post blok që atje edhe, gjdo politikan që t'vjen, e pret s'naj. Ose e, vlashko, nale sto, nale se mës ma qitë sto. Se po mi se nërëm në e kosh. Hajtë se e prej montorë, më stani. Okej. E, dhe me thonë, rinia e Mitrovicës, jetën e natës e kalenë në vështre. Dhenë, qikull të atë litë se të dhenë që tori më lënë dërë në fund jovë, qatë këta. Kuj e birë, ka përshkujnë? A që përshkujnë atë e në vështre. Që pa është të vështre, Allah? Ushtreja ka deti, e ka qendrë të skimit, e në ka, edhe në muzej, edhe në antek, ka dhe autosalone. Para me në birë, baba i një shoku tem, dje e ka bleni kërë, në vështre. Edhe, e ka thiraj tipin mami, ka unë, e, o ti, ka unë nuk është kërë, o të bëjlerë dhe të është. Ove që jarë? E një të shqipë që? Na, i kina bo dë majica, dë kapuqa, dë stikera, më vunë kërë e marrua, dë sena, dën tjera, që jënë këtë me thonje dë mund të farës listë. Pa mu juve se një kërëkosh e liridan? Pas, në nëna jute ka dhonë 34 vjetë, ka dhonë mësim, po së qëta një dikosh? Nëjse. Nëjse dhe? Ma të s'këm po të valzu, vashkëm. Përkërëzën e këta, në rëllën, dhije. Bërë në këmë shkruatë në Facebook mu, Valtor Profesionist. Ka vesh hëbë e këmë. Oj, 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 qim njëni! E një apo vjemi në një mu se lëjtëm. E shkua që dhe me shqipë dhe me vlasë. Ej! Nëllë, imam. Qo, ullë, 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 ullë. Dune mu dasht. Qysh të ja bëjlerin 1.000 litrave i hypdjallit për mi? E di që e kup. Hajde majica, hajde majica me logët varës lësht, hajde edhe pak, edhe pak. Nuk bën mërë kështë, dune mu dasht. Atlet, ti e maj se kjo, gizja maj vëgëllë se ti.
Ju duni me përkrahun janë i tjetërin. Motetës, atlet, syrëm sy. Shtetës i hypë djallit për mi. Hajde që ashtë kja për ta. Hajde kapela, kapela me lëgët farës të listë, fëhet fort kvalitative, hajde. Hajde në atlet që ashtë mi hypë ti për mi, është si mi ashtë një plus të kotit dytë për mi. E mi hytë ashtë dojtete. Më unë i marë kështë, të i kur marë me ju folë në juve, vëzmet që atë njetën të ju folë me ju, me ju edukut të njetën. Hajde kapela, hajde, hajde kapela dhe pak, të mira, majica të mira. Hajde, kjo është katastrofë. Që që shumë bo Mitrovica, a këtë që shtu të mësë dosh një onë i tjetërën? Pia. Që që ta shi tokën e nosë ta shi? Në pia jena o birë. Shi në onë në birë? Qëta është të birë? Hajde, mësë ma birë rolin kërësorë. Bravo, birë! Hajde! Hajde! Ajo, sa këto ma ita? Pesë më ta, vëllo. A ki jem? Qysh be em, vëllo? Qysh em? Em është numri ma palire i njerëzën ma dëpë në botë. Em, qysh em? Vëllo, mësë zabat, em më nëshin të lëftojse. In të lëftojse që të më nxhe numra em për dosene. Nesë, ditën e mirë. Ha, ditën e mirë. Ja. Ashtë të birë, me të marë rolin kërësor. Që po livrit, mo? Ne. Bo, bobit, haru e që i kom haru e robin shmi, se jo qut jem, se rizisht i kom. Së mu shëtë me, kikor, birë. Hajde në rrinë asë të dhamë. Kape. Kapëm u dikush. Kapëm se së në qona. Kapëm. O të kapë të reja të kapë. Që është mu qumëni. Oj. Haj. Me kërë, me kapi, kapi, oj, njo! Ajde, okej? Zeja, Antek, koqë të sene plët? Dhe në ta mytë ki... Po, dja, ma planis një mërre! Kure kena, dhe? Po, më të birë, do është, mas një 3-4 frazë, janis një mërre!